Gabe mund kushtoj, janë një mundësi, Shënon Lapi Mohamed Hyseni, 1-2, minuta e 7, Shënë edhe njerë gabimi në mbrojtje që bë, nuk e fali, nuk ishte i pozicionuar Rugji, asistues në këtë rast është Gentrit Limani që sa po vut në loj në vend të Besar Musollit, asiston për